Sot është e hënë. Java 8 e vitit liturgjik C. Momenti I shenjt. Lutja e përditshme. Qëndroj para derës dhe trokas, thot zotëria. Çfarë privilegji mrekullueshëm që krijuesi dhe zotruesi I të gjitha krijesave dëshiron të vijë tek unë. Me gjithë zemër e pranoj ardhjen e tij. O Zot, ma dhuro hirin e lirisë së shpirtit. Ma pastro shpirtin dhe zemrën në mënyrë që të mund të jetoj gëzueshëm në dashurinë tënde. Në çka jam duke gjetur momentalisht në jetën time, shpresën, guximin dhe zhvillimin? Duke reflektuar disa muaj të mëparshëm, a jam aftë I vërej cilat janë ato aktivitetet e mia që kanë dhënë fryt të mirë? Nëse kam vërejtur fushat të tilla, do të vendosi që dhe në të armen të sigroj hapsir dhe ko. Sot do të meditojmë mbi një pjesë të letrës së Shenjtëtit Apostull. Autori I letrës, drejtuar bashkësive të shpërndara, u bën thirrje vëllezërve dhe motrave të tij në fe. Zotin duhet ta lavdërojmë shumë, sepse ai vetë ka treguar mëshirën e tij të madhe, të pasur. Për shkak se Jezu Krishti u ringjall nga të vdekurit, ju jeni rilindur dhe keni të drejtë të shpresoni. Të keni një shpresë që është gjallë. Një shpresë të drejtuar ka trashëgimia që nuk kalon, që është pa tëmeta dhe nuk vyshkat, sepse vetë Zoti e ruan. Shpresa gjallë që je shpëtuar, dhe se ky shpëtim, ky shëlbim një ditë do të bëhet I dukshëm për të gjithë. Kërkoj shpirtit shenjt që të të ndryqoj dhe të hap mendjen të zemrën, që të mund të dëgjosh Zotin se si po të flet në përmjet kësaj letre të Shenjtëtit Apostull.
Nga letra e parë e Shën Pjetrit Apostull, kapitulli i parë, rreshta 3-9. Qoftë bekuar hyji, ati i Zotit tonë Jezu Krishtit, i cili na rilindi me anë të mëshirës së vetë të madhe, në sajet të ngjalljes prej të vdekurish të Jezu Krishtit, për shpresën njetësore, për trashëgim të pashkatrueshëm, të panjoll e të pavyshkëm, që e ruajti për ju në qiell. Për ju që jeni të ruajtur me fuqinë e hyjit, në sajet të fes, për shëlbimin që është gati të zbulohet në kohën e fundit. Këndej gëzoheni edhe pse në qovë se duhet, për pako jeni të dreshtuar, për shkak të provave të ndryshme, që feja juaj e sprovuar, shumë më e çmushme se ari, i shkatrushëm, që edhe ai sprovohet në zjarë, të fitoj lëvdat, nderë dhe lavdi në ditën e zbulesës së Jezu Krishtit. Atë doni edhe pse nuk e pat, në atë besoni edhe pse ende nuk e shihni, dhe galdoni me gëzim të patregueshëm dhe të lavdishëm, që i arritë qëllimit të fejë suaj, shëlbimit të shpirtit. Kjo pjesë është një tekst i Pashkëve, në kuptimin e mirëfilltë të fjalës. Ai flet për ringjalljen dhe besimin, për dashurinë e Zotit ndaj njeriut dhe për shpresën e njeriut. Një shpresë që është e gjallë, jo më e vdekur, jo më e fshehur, jo më sekrete, por e gjallë. Po në mëngjesin e Pashkëve, në një botë e vdekjeje, nga trese në faj dhe mungesë shpresa, mbi një shpresë që është gjallë, që nuk shuhet, që nuk thahet, që nuk mund të jetë vogël dhe nuk mund të vritet. Si e formëson ringjallja e Zotit jetën time sot? Cila është shpresa ime për të ardhmen? Me çfarë sprovash apo sfidash po përballem aktualisht? Si po sprovohet besimi im fetar? Flas me Zotin për ato që po përjetoj. Kur ta dëgjoj përsëri fragmentin biblik, mendoj se si është ose mund të jetë për mua të dua, të besoj dhe të galdoj me gëzim të patregueshëm dhe të lavdishëm.
Nga letra e parë e Shën Pjetrit Apostull, kapitulli i parë, rreshta 3-9. Qoftë bekuar hyji, ati i Zotit tonë Jezu Krishtit, i cili në rilindi me anë të mëshirës së vetë të madhe, në saje të ngjalljes prej të vdekurish të Jezu Krishtit, për shpresën njetësore, për trashëgim të pashkatrueshëm, të panjoll e të pavyshkëm, që e ruajti për ju në qiell. Për ju që jeni të ruajtur me fuqinë e hyjit, në saje të fesë, për shëlbimin që është gati të zbulohet në kohën e fundit. Këndej gëzoheni edhe pse në qovë se duhet, për pako jeni të dreshtuar, për shkak të provave të ndryshme, që feja juaj e sprovuar, shumë më çmueshme se ari i shkatrueshëm, që edhe ai sprovohet në zjarr, të fitoj lëvdat, nder dhe lavdi në ditën e zbulesës së Jezu Krishtit. Atë doni edhe pse nuk e pat, në atë besoni edhe pse ende nuk e shihni, dhe galdoni me gëzim të patregueshëm dhe të lavdishëm, që i arritë qëllimit të fesë suaj, shëlbimit të shpirtit. Çfarë e bën të veçantë këtë shpresë për të cilën flet Shën Pjetri? Ku dallon ajo nga të gjitha shpresat e pajeta? Kjo shpresë është gjallë. Kështu thot letërshkruesi. Kjo shpresë është gjallë sepse shkon për te realitetit të përjetuar. Kjo botë merr frymë në strukturën e vdekjes. Në fund të fundit, asgjë nuk mbetet, gjithçka shkatrohet. Por një shpresë që orientohet drejt botës tjetër mund të këndoj për jetën. Ndërsa po e përmbylli këtë kohë meditimi, falenderoj për gjithçka që Jezusi ka bërë për botën. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e Shkrimit Shenjt. Në Jezu Krishtin, Zoti i ka mundur fuqitë shkatruese të kësaj bote. Ai ka dhënë kësaj bote një ugur të ri. Ata që besojnë në të, që dinë se mbështeten nga jeta re, që hyje po jetë botës. Një botë standardet e së cilës më në fund po dëshmohen se janë të vjetruara. Ata që besojnë në të, mund të mbushen me shpresë të gjallë. Një shpresë që është të gjallë, jo vetëm sepse ka origjinën jashtë kësaj bote, por edhe sepse ka qëllimin e saj jashtë kësaj bote. Sepse ajo mbështetet në diçka që i ka përcen rregullat e kësaj bote. Jezusi pa thënë një herë, në botë keni vuajtje, por mos u tremni. Unë e munda botën. Po, në botë njeriu mund të ketë frikë, dëshime. Por ti,
Jezus, e ke mundur këtë botë. O Zoti mëshirshëm, ma kujto që kur nuk jam vetëm. Në përmjet hirit tënd, rrit e vedijen time, që ti dhe rruga jote, është krejt që ka kam nevoj. Aty ynë që je në qjell, u shenjtroft emri yt, artë mbretria jote, u bë vullnesa jote, si në qjell ashtu në tokë, bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tan, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdihatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.